të akuzuarit për rekrutimin e luftëtarëve shqiptar drejt Sirisë pranojnë bindjet e tyre radikale. Në seancën e radhës, ata kanë folur për vendosjen e regjimit të shtetit islamik edhe në Shqipëri, ndërsa u paralajmërua kryeministri i vendit që të mos ngatrohet me punët e ISIS. Deklaratën në sallën e gjyqit e lexoi akuzuari Fadil Muslimani. Shqipëria shpëton vetëm pasardhjes së ISIS në pushtet. I them piktorit që të mos ngatrohet me shtetin islamik, pasi ju e votot popullin ndërsa drejtuesit e ISIS nuk ja marrin parat popullit. Fadil Muslimani tha më tej në sallën e gjyqit se Shqipëria është pengi politikanëve që e drejtojnë, të cilët sipas tij do të kenë të njëjtin fant si diktatori Enver Hoxha. Do ta shohin se këta mafiozë politikanë kur të vinë aty në mjeku i vdekjes, ashtu si kjerdin vjej me mjetit ka dy piramidë. Nëse Shqipëria qenë ka qiruar për se popullu i prej se 5 vjetë, do t'i darkuat nga vendit ti e shko në vendit që e pa pushtuar Italia e Gjermania. Sepse një pushtu si ri, po në djerë kryje, pas komunistë në Shqipëri, në më kruj kushtetar mafiozë. Imami i vetë shpallur i xhamisë së Mëzezit, Gens Balla, lëshoi akuzën ndaj komunitetit musliman. Komuniteti musliman ka marrë peng fen islame. Komuniteti që i përçan muslimanët ndërsa shteti po persekuton fen islame, duke i burgosur besimtarët e saj ndërsa ortodoksët dhe katolikët trajtohen ndryshe. Edhe pse ishte kërkesa e të akuzuarve që t'i viheshin në dispozicion tabulantët telefonike dhe bisedat e përgjuara, i pandehuri Gerdi Pasha i ka grisur në mënyrë demonstrative në sallë dokumentat që u dorëzuan nga prokuroria. Pas këtij veprimi, trupi gjykues vendosi ndërprerjen e seancës.